Mirëse erdhën në kanalin tim. Sot jam këtu me kushërën time, Islën. Mund ta keni parë edhe tek videot e tjera. Dhe ajo do më mësoj se si të bëjmë TikTok, sepse ajo merret me këtë punë dhe di shumë mirë. Shpresoj të pëlqej kjo video, mos harroni bëni subscribe dhe like, edhe follow Islën në TikTok, se bën shumë kërcime. Edhe vazhdojmë. Unë nuk e di fare se çfarë kërcime ka zgjedhur ajo, tani do mi tregoj, kështu që të shohim. Bëjeti? Ok, bëj edhe një pritëm të shoptim. Ok. Kështu? Bëj më nga dalë, bëj edhe një. Prej, bëj pa muzik. Bëj edhe një. Nice to know you. Jo, kështu? Jo, okay. Kështu e regjeren. How we did it in a one night. Aha, okay. Kështu. Okay. Prit, se ndoshta e kuptova. Prit. Shpesoj ta kem kuptova. Alo, what? Nice to know you. How we did it in a one night stand. Ej, no. Just keep it when I do this on his own. Po pse? Unë bëj më këtë dhe në tjerë.
That's my queen. Do not let it not repeat. Don't be scared. I of free. Got Kuhara, okay? Just like that, come my way. Jo, bëja vetëm kërcimin pa muzikë edhe njëherë. Oh, sure. Aha. You tell me I'm pretty. That's my hunger really. That's my hunger really. It's me, your little heart goes pitter patter. Këtë më tëj? Pësia përka? Edhe njëherë? I'll put your liver on a platter. Use your fingers, stir my tea. And for dessert, I'll suck your teeth. Okay, hi. E bëjmë avash her dy, që ti ta kuptosh edhe më mirë, pas ta bëjmë më shpejt. Bëj her dy. Okej, duket se këto. Hajde tani e bëjmë tamam. Parash ka të gjithë në këshu. Këshu është kjo. Këshu është kjo. Jo, këshu. Shumë, dy herë. Poster my teeth. And for dessert, I'll suck your teeth. I'll be true. Oh, when are you telling me I'm pretty? That's when I'm hungry. Okay, këtë e di gati pak. Hajde dhe njërë, mos do të e kapë. Kjo që ka letë. Take the time and cut them off, I need help. I know how to make the girl go crazy. When you treat her like you're number one, baby. Wait. Go.
Se se kam ide fare. Oh, what? Bëhe një pa mundi. I do wanna roll you, roll you. I do wanna end, mami. I do wanna roll it. Roll it. Wanna roll it. Wanna roll it. Roll it. Sir. Roll. I do wanna roll it. Veme mu ti mama. I do wanna roll it. Wanna roll it. Wanna boss. Uh-huh. Da bre. Roll it. Uh-huh. Check, check. Kshu. Check, check. Edhe. O, boss, kërë nuk I gjithë. Ati gjohë s'najta me prit, bëhe pa muzika dhe ja. Op! Si e bën? Op! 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 I jema kësho. I jema. I e kësho? I jema. I jema. I jema. Tëm, tëm, tëm. Tëm, tëm. Dëhera! Tëm. Tëm, tëm, tëm. My chest. Kjo, bre, kjo. Ha, my chest.
Fly creep. Fly creep. Jo më se bërë me këtë dorë, ti bëjë dhe një. Let me check my chest, my fly creep. Edhe një e këtë? My fly creep. Po kua e qonë? My fly creep. My chest, my creep. Jo, këshu kip. My chest, fly creep. E qonë dark? Jo, e qonë dark, kërë e qonë dark, shu? Po? Fly creep. Aha, po. He never seen me in a dress like this. Ja për serë që bëm pasë, ha? He never in even been impressed like this. Body by body wide. Kësha bëne, aha, ka? Nikësho, set like chick. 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 Asi një gjithë majtë amen, hajde. Let me check my breast with Okay, çuaj ti po bëra. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like this. He ain't never even been impressed like this. Probably why I got him quiet on the set like this. Kjo ishte video, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, unë nuk naqja shumë, ishte video më gallat që kam bërë deri tani. Shumë faleminderit Islës që më mësoi gjithë këtë gërcive super. Dhe mos harroni të na shkruani në komente nga 1 deri te 10 se si ju duken kërcimet që kena i ka bërë. 10. 10. Edhe Islës t'i bëni direkt follow në TikTok se bën super video dhe ta shkruaj këtu. Edhe subscribe mos harroni edhe like. Edhe shihemi në videon tjetër. Ciao. Super Islën.